Në shtëpinë e kulturës Malësia, në qytetin e Tuzit, me 27 kusht, u bë përurimi i romanit Kush na mallkoi dhe përmbledhjes poetike Pikëllim dhe shpresë të shkrimtares Age Gjokaj i Vezaj. Përurimi veprave në udhëqe moderatorja Bora Lucaj për romanin Kush na mallkoi foli profesor Franc Sama dhe profesor Mijil Velaj. Për përmbledhjen poetike Pikëllim dhe shpresë foli profesor Bexhet Asani, i cili me së tjerësh tha: Shkrimtarja Age Gjokaj i Vezaj pas sukseset që pati me botimin e romanit Kush na mallkoi tani para publikut del me përmbledhjen poetike Pikëllim dhe shpresë. Age Gjokaj i Vezaj kultivon paralelisht prozën dhe poezinë, vëllimi poetik Pikëllim dhe shpresë karakterizon dashuria, tu dashuria nocioni përgjithësuar si dashuri madh për Adeun, për popullin, për heroin, për fëmijë, dashuri për natyrën, kjo përmbledhje me poezi paraqet një spektër të gjerë të ndjenjave, përvojave, reflektime që janë lidhur ngushtë me jetën e mërkimit. Poezitë në këtë përmbledhje trajtojnë tema të ndara, por shpesh të ndërthura me dhimbjen, mallin dhe dashurinë. Përmbledhja poetike Pikëllim dhe shpresë është ndarë në dy cikle, Madh për Arbërinë dhe Bukurosja e Malësisë. Përmbledhja poetike Pikëllim dhe shpresë ka si hyrje poezinë Elegji për vllajën e Tom Gjokajt, i cili kujton kohët e kalura të çdo vepër letrare, qoftë roman, dram, tragjedie, përmbledhje poetike, shoqëroi me epilogun. Letërsia popullore është njohur dhe vajtimi i motrës për vëllain, shikuar në përgjithësi në përmbledhjen poetike Pikëllim dhe shpresë të shkrimtares Age Gjokaj Vezaj, e përshkon fryma patriotike, në veçanti fryma e dashurisë në përgjithësi.